Proshuta dhe salqiqet janë kancerogjene. Një raport ka zbuluar se proshuta dhe produktet të tjera që vijnë nga mishi i përpunuar janë kancerogjene. Kjo për shkak të përmbajtjes së nitriteve, të cilat janë njëkohësisht një konservues i fuqishëm i proshutës, dhe vrasin bakteret butilinore, të cilat mund të shkaktojnë helmimin e ushqimit. Megjithatë, hulumtimi për shoqatën e përpunuesve të mishit britanik, nga konsulenca shkencore Camden ka zbuluar se nitratet nuk e sulmojnë këtë bakter. Disa marka prodhojnë proshut dhe salqiqe, duke përdorur procese tradicionale pa kimikate, por ka të dhëna që kompanitë të tjera të ushqimit përdorin nitrite, sepse ato ruajnë ngjyrën e trëndafil të mishit që konsiderohet për tërheqjen për blerësit. Baronesha, njëkohësisht nënkryetare grupit parlamentar, tha: "Kjo dëshmi ngre pyetje serioze për arsyen pse nitratet janë shtuar në proshutën tonë."